Kaçi në konferencë shtypi. Ka përfunduar plot si proces, vetëm në bashkim e pustecit, e cila ka një këzazë, këzazë nëmër 71, ka përfunduar edhe në tre bashkit në të cilat u zhvillua procesi i votimit dhe numërimit elektronik, Elbasan, Vor edhe Kamës. Si pas informacioneve të marra ditën e djeshme, rrethorës 10:30 ka përfunduar procesi i dorëzimit të bazës materiale nga të gjitha qendrat e votimit në këzazët respektive, pravërsisht rreth kësaj ore, ky proces. Nga informacioni që ka Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, janë vetëm 9 kuti votimit të cilat janë deklaruar të parregullta. Numërimi, sikur se thash, ka filluar rreth orës 24, thuajse njëkohësisht në fakt me 3-4 përjashtime në të gjitha bashkitë e vendit. Dhe me vonesë filloi në bashkinë e Kavajës, në këzazën numër 2, në bashkinë e Marsisë së Madhe, në Kavaj filloi rreth orës 03:30 minuta të mëngjesit të sotëm, për shkak të vonesës së shkaktuar nga arja me vonesë e numëruesve në këtë këzazë. Në këzazën numër 1 të bashkisë Marsisë së Madhe, këtu filloi në orën 1:30 procesi, edhe këtu për shkak të mungesës së anëtarëve të grupit numërimit dhe zhvillimit të trajnimit me këtë rast të këtyre anëtarëve. Në bashkinë e Librazhdit patëm një problematikë që lidhe me hedhjen e të dhënave të rezultatit të procesit numërimit. Patëm një humbje kohë për rreth një ore pak, pasaj situata u stabilizua. Dhe bashkia Divjak që filloi rregullisht me vonesë numërimin nga ora 12 në ora 1 e mëngjesit të ditës sotme. Ka përfunduar procesi për numërimin e fletëve të votimit për kryetar në 34 bashki: Vlorë, Korçë, Lushnje, Saran, Kuçovë, Cërrik, Patos, Devoll, Librazhd, Rrogozhin, Dimal, Peqin, Bulqiz, Mirtit, Gramsh, Belsh, Roskovec, Himar, Tropoj, Dropu, Has, Përmet, Memalijej, Klos, Kolonj, Delvin, Skrapar, Poliçan, Tepelen, Puk, Konispol, Këlcyr, Fusharës dhe Libohov. Në 4 bashki ka filluar procesi i numërimit të votave për këshill: Has, Kolonj, Korçë dhe Vlorë. Si pas informacioneve të marra nga inspektorët tanë në teren, po dhe nga Komisioni Zonal të Administrimit Zgjedhor, procesi i numërimit është i bllokuar për momentin në Finiq, në Malsinë e Madhe dhe Shijak, si dhe në 4 KZZ të Tiranës: 38, 35, 28, 27 dhe 26. Në të gjitha këto KZZ, pezullimi ka ardhur për shkak të lodhjes së komisionerëve dhe anëtarëve të grupit numërimit. Pra është Finiq, Malsia Madhe, Shijak dhe në Tiran 38, KZZ 38, 35, 28, 27 dhe 26. Është pezulluar edhe në bashkin e Kavajës për shkak të konfliktit që ka aty ndërmjet anëtarëve të Komisionit Zonal të Administrimit Zgjedhor. Përfaqësues të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve po merren me
zgjidhjen e kësaj situate dhe me siguri do të rifilloj shpejt procesi i numërimit të votave për kandidatët për kryetar bashkie. Po, faleminderit. Sot i cili bashi, në çfarë ore mund të presim që mund të përfundoj numërimin e të gjithë vendin? Si pas ligjit do të duhet që deri në ora 22 e ditës sotme të përfundoj procesi i tabulimit rezultatit për të gjitha KZ-zët. Deri tani, KQZ-sia gjykon që ka ecur procesi i zgjedhjeve, votimeve dhe numërimit të votave, duke qenë se sapo kemi dhe një deklaratë krehu të partisë demokratike të rithemelimit apo përfaqësuesit të koalicionit Bashkëfitojmë, zotin Berisha, që konsideron farsë. Në vlerësimin tim, veçanërisht procesi i numërimit të votave është duke shkuar shumë mirë dhe pse jo edhe më mirë se në zgjedhjet deri në momentin që ne flasim, pse jo edhe më mirë se në zgjedhjet e vitit 2021. Kemi thuajse as pak incidente të raportuara, kemi vetëm një rast në Kavajt, të cilin po e verifikojmë natyrën e konfliktit. Nuk e di, po flas për informacionet që kemi ne, mund të jetë rasti i Kurbinit, por nga informacionet që ka Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, vetëm në Kavaj kemi një problematik të vërtet, nëse mundet ta them kështu, dhe në asnjë KZ tjetër nuk ka probleme në procesin e numërimit të fletëve të votimit. Ju keni njerëz në terren dhe besoj keni verifikuar se si është duke shkuar ky proces. Shpresojnë që të përfundoj në orar, dje rreth orës 2 ne kemi nxjerr një urdhër ku ju kemi kërkuar antarëve të KZ-s, të KZ-ve dhe të grupeve të numërimit që të vazhdojnë procesin e numërimit të fletëve të votimit dhe të vlerësimit të fletëve të votimit pa ndërprerje. Është një proces, ju e dini shumë mirë, i lodhshëm nga pikpamja fizike, por do duhet ta bëjnë. Pak më përpara, kemi nxjerrë dhe një urdhër tjetër, ku ju kemi kërkuar, besoj, o duhet jetë bërë me dije tani, ose do ta merrni një kopje të atij urdhri, ju kemi kërkuar antarëve të KZ-s që paraprakisht të përgatisi një listë të antarëve të grupeve të numërimit, kjo në bashkëpunim me përfaqësues partive politike, të cilët do të zvendësojnë ata antarë të grupeve të numërimit që kanë qëndruar gjatë në detyrë dhe natyrisht lodhja bën të vetën në kuptimin e përqendrimit në proces dhe është si pamundësi për ta përfunduar vetëm një grup njerëzish gjithë procesin e numërimit. Gjithashtu ju kemi kërkuar antarëve të KZ-s që në përjashtim të rasteve kur ka proces vendimarrës, edhe ata të organizojnë një sistem, në një sistem rotacioni prezencën e tyre në KZ-s. Nëse do të bjenë dakord dhe do të dakordsohen, se ndoshta nuk ka asnjë arsye që gjithë antarët janë njëkohësisht në detyrë, gjatë gjithë të jenë prezent.